Nisim e njerë me zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Redian Raja është i dyshuari i pari prokurorisë për krime të rënda si një nga autorët e atentatit në Shkozet, ku plagos prokurori Durrësit Arjan Doja, shoferi i tij Andi Maloku dhe Aleksandër Laho, i njohur me Nofkon Rumi. 34 vjeçari Raja, person me precedent penal, u arrestua pasi prokuroria gjeti shenjat e tij të gishtërimve në mjetin e përdorur nga autorët e ngjarjes. Redian Raja është i dyshuari i parë i prokurorisë për krime të rënda si një nga autorët e atentatit në Shkozet, ku plagos prokurori i Durrësit Arjan Doja, shoferi i tij Andi Maloku dhe Aleksandër Laho, i njohur me Nofkon Rumi. 34 vjeçari Raja, lidhje farefisnore e deputetit socialist Rahman Raja, u prangos me urdhër të prokurorisë pasi dyshohet të jeti përfshirë direkt në ngjarje. Grupi hetimor, i kryesuar nga prokurori Anton Martini, ka ngritur dyshime se Raja ka qenë në mjetin e përdorur në ngjarje, i cili u gjeti braktisur 2 orë pas atentatit në Shkafan të Ishmit. Burime konfidenciale saktësuan se janë gjetur gjurmë gishtërinj të Redian Rajës në mjet dhe në armët e zbuluara në të. I dyshuari është marrë për disa orë në pyetje në drejtorinë e policisë Tiranë, ku ka mbajtur qendrim mohues në lidhje me akuzat apo me praninë e tij në atentat. Raja po hetohet për akuzën e vrasjes së funksionarëve publik, vrasjes së 2 ose më shumë personave mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Me qëllim zbardhjen e ngjarjes me leje të gjykatës për krime të rënda janë kontrolluar banesat e 11 personave me banim në Krujë dhe 4 të tjerëve me banim në Tiranë dhe Lushnjë. Policia e shtetit njoftoi se gjatë këtyre kontrolleve janë sekuestruar prova materiale që dyshohet se kanë lidhje me autorët e ngjarjes. Provat e sekuestruara po nënshtrohen analizave të hollësishme nga grupi hetimor dhe një pjesë e tyre u dërguan në laboratorin shkencor për ekzaminime të mëtejshme. Gazetari Armand Bajrami do të na sjellë më shumë detaje për zhvillimet e ditës së sotme. Armand, Redian Raja, përveç se nipi deputetit socialist, ka qenë i përfshirë edhe në ngjarje të tjera. Çfarë dihet për të shkuarën e tij? Në fakt emri Redian Rajës është një emër i shumë lakuar i viteve të fundit, edhe mediatikisht, por edhe një emër i njohur për drejtësinë. Në vitin 2016, ai u gjend në të njëjtën tavolinë ku ekzekutua Elton Qiqa në një nga lokalet e zonës së ish-bllokut. Në lidhje me këtë ngjarje, Redian Raja u mori si i pandehur në fakt për shkak se u dyshua se lëvizi largoi nga vendi i ngjarjes, prishi vendin e krimit duke larguar një pistolet dhe telefonin e viktimës. Për këtë ngjarje ai u procedua dhe u dërgua si i pandehur për akuzën e moskallëzimit krimit dhe për fshehje cënim të pengim të zbulimit të vërtetës. Ndërkohë që në vitin 2018 emri i Redian Rajës u lakua sërish, kësaj here në lidhje me hetimin që u bë për dosjen Gjisjela, në lidhje me ai ishte oficeri i policisë gjyqësore Emiliano Nuhu, i cili pretendoi se gjatë kohës që po bënte kishte marrë një kallëzim ndaj idealit të deputetit socialist Rahman Raja, kishte qenë Redian Raja ai i cili e kishte kërcënuar dhe i kishte kërkuar që të tërhiqej nga hetimi i këtij kallëzimi. Ndërkohë, kolegja Anduena Allabani ka qenë sot në Durrës, ku është informuar direkt nga protagonistët për detajet e ngjarjes. Anduena, çfarë ke mundur të mësosh më tepër sot? A ka patur zhvillime të reja? Ai që mundëm të sjellim sot më shumë informacion në lidhje me këtë gjendje, me këtë situatë, me këtë hetim, me këtë atentat apo vrasje të mbetur në tentativë, ka dashur që ta cilësoj vetë prokurori i Durrësit Arjan Doja, me cilën ne arritëm të bisedojmë për pak minuta në një nga dhomat e repartit të traumës në spitalin e Durrësit. Ai mbahet në një gjendje survejimi nga mjekët, ka një plagë të shpuse në shpatull, të cilën e ka detyruar që të qëndrojë për ditë të tëra, për 3 ditësh, por edhe më do të qëndrojë në spital. Por vetë Ndoja na ka pranuar në fakt ka të vërtetën e tij në këtë histori, Denisa. Sigurisht që ka alibit e tij, ka pikpyetjet e tij, na është drejtuar me pyetje nëse vërtet Arjan Doja ka shpërdoruar detyrën apo ka qenë pjesë e grupeve kriminale, ashtu siç pretendohet, qoftë nga opinionet e politikës, qoftë nga opinionet e mediave apo analistëve në këtë histori. Të vetmit që nuk na kanë
konfirmuar shumë fakte, kanë qenë prokurorët të çështjes të cilët janë shumë kategorik në dhënien e informacioneve. Vetë Ndoja ka deklaruar që ai nuk shoqërohet me persona kriminal, duke dashur kështu të mbrojë dhe mikun e tij, i cili mbeti i plagosur në atentatin e datës 1 nëntor. Vetë ai është në dispozicion të hetimit, deklaroi, dhe nuk mund të fshë asgjë. Brenda në makinën e tij ndodhen shumë dokumenta dhe shkresa zyrtare për cilat vetë Ndoja deklaron që ka dhënë konsulencën e tij ligjore, por në asnjë rast ai nuk ka shkelur detyrën dhe nuk ka shpërdoruar detyrën, nuk është bërë pjesë asnjë pakti apo grupi kriminal kështu për të përfituar para, apo për të bërë pjesë e një grupi kriminal apo politik. Vetë Ndoja ndihet i kërcënuar jo nga krimi, por nga politika, tha ai. Unë nuk kam patur asnjë lloj kërcënimi dhe madje për këtë do të kisha marrë masa sigurie për jetën time nëse do të ishte e vërtet. Por për më tepër ndiqni një kronik që ne kemi përgatitur, Denisa, dhe besoj se do të informojeni më saktë. Arja Ndoja pohon se ai nuk është ndier në asnjë çast i kërcënuar me jetë, deri në momentin që emri i tij është lakuar në media, me krah të lidhur dhe me shenja ende të dukshme në trup dhe fytyrë. Prokurori i Durrësit qëndron në survejimin e mjekëve në repartin e ortopedist në Durrës. Jashtë domës së tij qëndrojnë 2 efektiv policie dhe shumë familjar. Në një takim të shkurtër me të, ku ishte e pamundur të filmohej, Arja Ndoja tha për A2 CNN se në bagazhin e makinës së tij ndodheshin disa shkresa, dokumente dhe fotokopje të dosjeve, për të cilat ai ka ofruar konsulencë ligjore. Pjesërisht është e vërtetë. Unë prej kohësh drejtoj një studio ligjore, ku ofroj dhe konsulencë ligjore për çështje të ndryshme. Ndërto janë disa çështje që lidhen me pronat, por edhe çështje penale, për të cilat unë jam njohës dhe sugjerues. Shpresoj që prokuroria të tregohet objektive në hetim, pasi këto janë gjëra të ditura dhe unë nuk kam shkelur asnjë ligj apo të drejtë. I vënë në akuzë për bashkëpunim me grupet kriminale, Arja Ndoja tha se kurrë nuk ka shpërdoruar detyrën dhe në asnjë rast nuk i ka shërbyer askujt për të përfituar. Nuk jam ndier asnjëherë i kërcënuar, ndryshe do të kisha marrë masa të mbrohem. Çdo gjë kisha pritur, vetëm këtë jo. Kisha menduar që mund të më çonin në prokurori, duke më ngritur akuza, por jo deri tek arma. Unë nuk i trembem askujt, asgjë nuk kam bërë në kundërshtim me ligjin dhe nuk jam shoqëruar kurrë me kriminala. Ndoja do të qëndrojë edhe për disa ditë në regjim spitalor. Ai ka dhënë dëshminë e tij, por grupi i prokurorëve tha se pas verifikimit të dokumentave që janë gjetur në makinën e tij, do të ribëjnë një tjetër seancë pyetjesh për të verifikuar nëse në këtë rast prokurori Ndoja ka shpërdoruar detyrën. Armand, në fakt dihet që thelbi i konfliktit janë pronat, por ku janë përqendruar hetimet? Prokurorët e krimeve të rënda, Denisa, ende nuk kanë përcaktuar në fakt se cili nga 3 plagosurit e atentatit 1 nëntorit ka qenë shinjestra e autorëve të ngjarjes dhe po ashtu ende nuk është qartësuar edhe motivi i kësaj ngjarje. Por hetimi kryesisht është përqendruar tek verifikimi i problematikave që personat e lënduar nga ngjarja kanë pasur në lidhje me çështjet e pronësisë. Kjo për faktin se prokurori Ndoja ka qenë prokuror i disa çështjeve me objekt shkeljen e ligjit gjatë tjetërsimit të trojeve në Bregdet, ndërkohë që nga ana tjetër edhe për Aleksandër Lahon, i njohur si Rumi, ka pasur dyshime se ai ka qëndruar pranë personave që janë angazhuar në tjetërsimin e pronave në Bregdet. Por nga ana tjetër, prokuroria është duke punuar dhe duke bërë veprime tjera intensive për zbardhjen e plotë ngjarjes dhe vënien para përgjegjësisë edhe të autorëve tjerë, por nuk mohohet në fakt nga hetuesit edhe dyshimi që ngjarja mund të ketë qenë e porositur. Ndërkohë, për të rikthyer edhe një herë te kolegi Anduena Allabani, Anduena na fole pak më herët, sikurse edhe në kronik për gjendjen shëndetësore të prokurorit Ndoja, ndërkohë si paraqitet gjendja shëndetësore të plagosurit tjetër Aleksandër Laho, por edhe e shoferit Andi Maloku, dhe e kanë dhënë ato dëshminë e tyre për prokurorinë e Durrësit, nëse ke mundur të mësosh për çfarë është diskutuar, për çfarë kanë rrëfyer përpara prokurorëve. Vetëm pak orë pas ngjarjes, Denisa, të 3 personazhet janë marrë në pyetje nga prokurorët, nga oficerët e policisë gjyqësore për të marrë ato dëshmitë e para.
procedurë kjo, por prokurorët thanë që gjendja e rëndë shëndetësore e shoferit dhe i plagosurit tjetër e kanë bërë të pamundur marrjen e një deklarate të mirëfillt me detaje që do të shonin deri diku edhe në një zbardhje apo në një ngritje në një pistë të saktë. Kështu që prokurorët e kanë lënë deri diku një shans të dytë, dëshminë e dy personazheve të tjerë të mbetur të plagosur rënd. Shoferi i Arjan Dojës ndodhet në spitalin e traumës ku është në gjendje të rëndë, por shëndetësore. Ai ka marrë një plumb të shpues dhe në shtyllën kurrizore, por edhe një plumb i ka shkaktuar probleme të mëdha në mushkëri, çka e ka bërë të pamundur marrjen e deklaratave të tij në një gjendje normale, por gjithashtu edhe i plagosuri tjetër ndodhet në gjendje të rëndë pasi ai ka marrë një plumb në nofull dhe kjo e bën të pamundur komunikimin normal me të. Prokurorët thanë se shumë shpejt do të presin vetëm një përgjigje nga mjekët për të shkuar pranë tyre dhe për të marrë një dëshmi në lidhje me atë çfarë kanë parë dhe çfarë ka ndodhur në atën pasditen, do të thoja pasditen e datës 1 nëntor. Këto kanë qenë zhvillimet e ditës për atentatin e 1 nëntorit, ishin në raportim për detajet e kësaj ngjarje e cila duket se do të vijojë edhe në vazhdim. Ju do të informoheni edhe në hapësirat tona informative këtu në CNN. Faleminderit Armand Bajrami, faleminderit Anduan Allabani. Pas atentatit të Shkozetit, kryeministri Edi Rama zotohet se do t'i nxjerrë ujin e zi prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar. Rama paralajmëroi një listë special kundër të inkriminuarve, ndërsa Lulzim Basha e quajti ngjarjen luftë bandash në pushtet. Kryeministri Edi Rama përshëndeti policinë e shtetit për zbardhjen e ngjarjes ku implikua dhe prokurori Durrësit Arjan Doja, edhe pse nuk e përmendi lidhjen familjare me deputetin socialist. Rama njoftoi se brenda muajit do të jetë gati një ligj special kundër personave të inkriminuar brenda dhe jashtë vendit. Do t'i nxjerrim ujë të zi foleve të krimit organizuar dhe do të reagojmë frontalisht ndaj gjykatësve dhe prokurorëve të inkriminuar, që duan të kapin që të kapin, deri ditën kur kanë radhën e spastrimit nga vetingu. Për Lulzim Bashën, kjo është hapur luftë bandash të lidhura me pushtetin. Zgjidhje situata ka sipas tij, formatimi i qeverisë përmes zgjedhjeve të parakohshme. Kjo është një luftë e pastër mes bandave në pushtet dhe është tregues i qartë i nevojës për ndryshim të menjëhershëm. Për zgjedhjet parakohshme që do t'i kthejnë qytetarëve dinjitetin, të drejtën e votës, dhe do t'i fuqizojnë duke zgjedhur në parlament dhe në qeveri njerëzit që meritojnë të udhëheqin aspiratat dhe dëshirat e tyre për ndryshim. Basha cilësoi arrestimin e Rahja si poshtërim të radhës së Partisë Socialiste ndaj qytetarëve shqiptar. Lulzim Basha e ndali rrugtimin me të rinj të Korçës. Këtë pasdite gjysmë e miliona eurove që Rama u shpërndan oligarkëve, deklaroi Kryedemokrati, do të mjaftonin për të shkundur arsimin nga themelet. Basha u ndal edhe tek ekonomia, ku premtoi pagë minimale 300 euro në muaj kur të vinë në pushtet. 120 milion euro vitin e ardhshëm janë planifikuar vetëm për koncensione. Për sa do thoni ju? Për 10 apo 12 koncensione. Ndërkohë që do të mjaftonin 70 milion euro për të bërë një revolucion total me të gjitha universitetet dhe arsimin e lartë në Shqipëri. Ja ku do t'i çoja unë dhe qeveria ime këto para sot. Propozimi i parë është që duke konsideruar biznesin e vogël si gjeneratorin kryesor të punësimit, t'i japim një dorë me që ti marrim frymën. Taksa për biznesin e vogël jetë vetëm një taks, 0.5% e xhiros vjetore. Ne në mënyrë absolute do të vendosim një kufi tjetër për të vëshën, që do të jetë 14 milion lek në të reja në vit, do të ketë një pagë minimale. Në vitin tonë parë qeverisjes, 300 euro do të jetë paga minimale në vend. Komisioni i reformës zgjedhore dëgjoi këtë të martë opinionin e shoqërisë civile mbi ndryshimet në kod. Jo të gjithë ishin dakord me ndërhyrjet që ekspertët e komisionit synojnë të bëjnë në ligjin e zgjedhjeve. Sipas disa prej OJQ-ve, duhet ndryshuar sistemi. Shoqëria civile nuk ishte aq e bindur nga ndërhyrjet që Komisioni i Reformës propozon të bëjnë në kodin elektoral. Megjithatë, vetëm disa prej tyre kishin propozime konkrete. Ndryshimi i sistemit ishte një ndër to. Si e pengon sistemi proporcional kombëtar një parti të vogël e cila hyn me qëllim për të blerë vota dhe për të nxjerrë disa deputet? Si është më kollaj, të blesh një kryetar partie apo të blesh një popull për 3 milionë? Nëse ne kemi një proporcional kombëtar me lista të hapura, ajo partia duhet blej një popull.
Dhe nëse ju mendoni që një popull i tërë mund blihet, atëherë ta lëm demokracinë, kalojmë tek autokracia dhe nuk ndodh asgjë. Seanca dëgjimore e Komisionit të Reformës Zgjedhore me shoqërinë civile mbi amendamentet e para të ekspertëve ishte e gjatë dhe kur erdhi puna tek parat, deputetët ishin më të ndjeshëm, duke kaluar debatin nga financat e tyre tek ato të OJQ-ve. Po ju kush e pakun? Gazetarja e A2 CNN Marcela Karapanço ka ndjekur punimet e grupit të punës të Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Marcela, paralelisht me Komisionin e Reformës, PD po punon me një version të saj të propozimeve. Çfarë përmban paketa e diskutuar deri më tani nga Partia Demokratike? Po Denisa, për më shumë se sa 2 orë në mesditën e sotme në Selin Blu, ekspertët e Partisë Demokratike dhe Televizës Socialiste për Integrim, atashuar edhe me qëndrimet që janë bashkuar nga opozita e bashkuar në tërësi, kanë diskutuar 2 çështje kryesore. Pikë së pari ato që lidhen me fushatën elektorale, por edhe me reklamat në media. E para që ka qenë dhe vjen si risit, paktën burimet për A2 CNN kanë konfirmuar për çështjen e financimit të fushatës elektorale, është propozuar nga Partia Demokratike që të ketë një financim 100% nga shteti. Pra, e gjithë fushata elektorale të zhvillohet me një buxhet të caktuar, një zë buxheti nga shteti për të shmangur. Ky është qëllimi kryesor, të paktën kështu deklaron Partia Demokratike, për të shmangur që në fushat të fusin duart parat e pistat të financuesve të dyshim. Pikë së pari do të jetë kjo, ndërsa pjesa e dytë lidhet pikërisht me reklamat në media, po kërkohet që reklamat në media në kohën e fushatës të jenë falas dhe tjetë pikërisht buxheti i shtetit ai i cili do t'i kthej parat mbrapsh mediave për kohën televizive. Por nuk do të mjaftohen me kaq, duket jashtë parlamentarët, ata të cilët kanë dorëzuar mandatet e tyre, pra opozita e bashkuar, ata do të kërkojnë edhe ndryshime që të çojnë përveç ndryshimeve të kodit zgjedhor, edhe ndryshime të kushtetutës. Ndjekim materialin e përgatitur. Me qëllim shmangjen e parave të pista në fushat, Partia Demokratike ka propozuar financimin 100% të partive nga buxheti i shtetit për fushatat elektorale. Burime nga grupi punës së opozitës jashtëparlamentare, që po merret me reformën zgjedhore, thanë se gjithashtu është diskutuar kriminalizimi i financave private të fushatave zgjedhore, duke e kthyer të dënueshme nga kodi penal. Oert Bylykbashi në përfundim të mbledhjes në Selin Blu tha se transparenca duhet të jetë para. Fushata zgjedhore nuk mund të jetë diçka e shtrenjtë e cila i duket e papranueshme shqiptarëve. Transparenca e raportimeve dhe më pas një kontroll efikas dhe kush ka shkelur ligjin të marr pasojat përkatëse ajo që po ndodh. Ndërsa Enkelejda Libeaj nga studio Ditarit në A2 CNN shkoi edhe më tej, duke thënë se ndryshimet duhet të prekin edhe kushtetutën. Në kodin zgjedhor dhe jo vetëm në kodin zgjedhor. Që do të thotë? Po ligji për partinë politike, ligji për financimin. Ndryshime dhe kushtetute madje, në qoftë se do të bëjnë një reformë, e cila duhet të ketë në qendër të vet shqiptarin, votën e shqiptarit. S'do duhet kemi asnjë skrupull, asnjë tabu për të prekur çdo ligj i cili krijon maksimumin e komoditetit. PD vjen të qëndrojë mendimit se pavarësisht ndryshimit të kodit, zgjidhja do të vijë nga zgjedhjet e parakohshme. Propozimi i opozitës i kahershëm është që një qeveri kujdestare, tranzitore, garanton që zgjedhjet janë të lira të ndershme, duke garantuar dhe të gjithë mekanizmat për fshirë ndëshkimin e atyre që shkelin kodin zgjedhor. Nga ana e mazhorancës ka edhe një ofertë për opozitën për një gjysmë qeveri teknike që nuk e ka kënaqur kërkesën e Partisë Demokratike. Si është komentuar sot ky element në reformën zgjedhore? Bledik Quqi, socialisti, cili në fakt ka qenë në studion A2 CNN, duket se përveç ofertës që është artikuluar nga mazhoranca për një qeveri e cila mund t'i ofrohet si një lloj gjysmë kujdestare, siç kërkon ta quajë edhe vetë opozita, duket se nuk pranon ato 5 kushte të vendosura nga opozita e bashkuar, opozita jashtëparlamentare, e cila ka kërkuar zgjedhje të parakohshme. Kjo është pika e parë për cilën zoti Quqi nuk bie dakord dhe ka kërkuar që palët pra të ulen në një tryezë për diskutuar dhe për të rahur mendimet, sidomos ato që lidhen me rekomandimet e OSBE-Odirit. Ndjekim zotin Quqi. Ajo është agenda e opozitës, ndërkohë asnjë nga këto që ju sapo thatë nuk është as ke rekomandimet e OSBE-Odirit, as ke ato pikat e famshme të Bundestagut që i përmendin shpeshherë edhe opozita jashtëparlamentare. Në lidhje me qeverinë tranzitore
Në dijenin time nuk është se kemi një model të qartë që na vjen qoftë edhe nga rajoni. Gjithsesi, ka vende që aplikojnë gjëra të ngjashme, mekanizma të ngjashëm. E njohim atë të Maqedonisë së Veriut? Por ne në çdo rast do vendosim rregulla që në 6 muajt e fundit të qeverisjes, pra përpara zgjedhjeve të përgjithshme, qeveria të jetë në heshtje totale. A është ky një propozim për një qeveri pothuaj teknike? Mund të jetë, nuk e di, mund të ketë ngjyra të kësaj natyre, por thash është një gjë që duhet vendosur në komisionin ad hoc. Ishte në këtë raportim kolegja Marcela Karapancho. Më 13 nëntor, gjykata kushtetuese shtohet edhe me 2 antarë të rinj. Komisioni Ligjeve miratoi raportet mbi kandidaturat për 2 vende vakante ku deputetët do zgjedhin mes 3 kandidatëve të renditur me pikëzimin më të lartë nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Ata janë Arta Vorpsi, Fiona Papajorgji dhe Elsa Toska për vakancën e parë. Vorpsi dhe Toska garojnë edhe për vakancën e dytë, ndërsa Besnik Muçi, i renditur krah tyre, u zgjodh nga Presidenti i Republikës si antari kushtetueses më herët. Ndërkohë kreu i shtetit ende nuk e ka bërë zgjedhjen e tij për plotësimin e një tjetër vakance dhe për këtë ka kohë deri më datë 7 nëntor. Edhe Meta ka si mundësi zgjedhje mes të njëjtave kandidatura që shkuan për votim kuvendit për datën 13 nëntor. Kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja uroi që gjykata kushtetuese të rikthehet sa më shpejt funksionimit. Gjykata kushtetuese është një nga institucionet që do duhet të rifillojë së shpejti nga puna, duke pasur konsiderat dhe numrin e çështjeve që presin të gjykohen në gjykatën kushtetuese, ku disa prej këtyre çështjeve kanë një ndjeshmëri të madhe edhe për opinionin publik, por edhe për debatin politik në Shqipëri. Shumë faleminderit dhe ditë mbarë. Pas tërmeteve të shtatorit, qeveria ka dërguar në kuvend një nismë të re ligjore. Bëhet fjalë për kontrollin e të gjitha banesave nga pikpamja e sigurisë të ndërtuara para viteve 50, një proces që do të kryhet nga Instituti i Ndërtimit. Të gjitha godinat që janë ndërtuar para 50 viteve do t'i nënshtrohen kontrolleve teknike për sigurinë e tyre. Këtu përfshihen ndërtesat publike si shkollat e spitalet, ato me akses publik si teatrot, kinemat, stadiumet, por edhe ndërtimet private me vlerë të paktën 100 milion lek. Kjo është nisma e fundit e qeverisë, marrë shkas nga tërmeti 21 shtatorit që shkaktoi dëme të konsiderueshme në shumë pallate apo ndërtesa publike si Fakulteti Gjeologji Miniera. Auditimi teknik deri më tani ishte zbatuar vetëm për ndërtimet e reja. Sipas ligjit, pritet që kostot për kontrollet periodike që do të kryhen nga Instituti i Ndërtimit do të përballohen nga pushteti vendor. Megjithatë, projektligji nuk e pas një shpjegim se çfarë do të ndodhë më pas me godinat që shpallen të pasigurta apo me probleme. Mbetet në dorë të qeverisë të zaktojë me vendim të Këshillit të Ministrave se si do të veprohet dhe kush do të paguajë për rikonstruksionin. Por kontrolli i sigurisë së ndërtimeve ekzistuese është vetëm njëri ndryshim ligjor që ka ndërmarrë qeveria. Në proces konsultimi është edhe skema për sigurimin e detyrueshëm të banesave, për të cilën kompanitë e sigurimit kanë rezerva. Ata propozojnë përfshirje në skemë të gjithë projekteve të ndërtimit. Pas tërmetit të 21 shtatorit, qeveria ndërmori nismën për të bërë të detyrueshëm sigurimin e banesave. Teksa drafti nuk është bërë ende publik, kompanitë e sigurimit propozojnë që skema duhet të përfshijë jo vetëm pallatet e reja, por të gjitha projektet e ndërtimit. Duhet të ishte më i zgjeruar, jo vetëm pallatet e reja që shiten, por edhe në projektet e ndërtimit që janë rrugët, kanalizimet, gjithë infrastruktura që është në ndërtim e sipër, e cila është e pasiguruar. Të siguruar do të jetë çdo projekt që ndërtohet, që në fillim. Kjo është domosdoshmërisht e rëndësishme. Sa i përket ndërgjegjësimit të qytetarëve për të siguruar banesat, kryetari i shoqatës së siguruesve shqiptar Avni Ponari deklaron se mbetet në nivele shumë të ulta, çka do të thotë se nisma të tilla duhet të bëhen të detyrueshme. Ne jemi në stadin më të ulët të sigurimeve për frym në botë. Vetëm 35 euro për frym. Unë them dhe e theksoj përsëri, gjithçka është e lidhur me të kaluarën tonë. Ne vim nga një sistem totalitar, ku shteti kujdesër për gjithçka. Dhe në atë vazhdojmë përsëri të drejtohemi shtetit dhe bashkive. Skema e re parashikon që pas marrjes së lejes,
Kompanitë e ndërtimit duhet të sigurojnë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare. Pas kësaj periudhe janë qytetarët ata që do të vendosin nëse do ta sigurojnë apo jo banesën e tyre. Pas pedagogëve, edhe mësuesit kërkojnë ndarjen e gjuhës shqipe nga letërsia në shkolla. Prej vitesh në arsimin e detyruar, gjuha mësohet të shkrirë me leximin dhe në një tekst të vetëm. Ndjekim Ornela Jotin. Ky nuk është vetëm libri gjuhës. Prej vitesh bashkë me shqipen, nxënësit e arsimit 9 vjeçar mësojnë edhe letërsinë. Sipas orarit, nxënësit një ditë zhvillojnë gjuhën dhe ditën tjetër leximin. Prej shumë vitesh ky libër funksionon në këtë mënyrë. Fëmijët marrin njohuri gjuhësore dhe njohuri leximi në të njëjtin tekst. Për shembull, sot jeni në orën e gjuhës? Sot jemi në orën e gjuhës. Fëmijët kanë gramatik, gjë e cila përkon me njohuritë gjuhësore, zhvendosje fjalëve në fjali. Pas orëve të gjuhës? Pas orëve të gjuhës, fëmia bën leximin. Mësuesit këmbgulin që gjuha shqipe dhe leximi të jetë lëndë dhe provim vete. Kjo ndërhyrje domosdoshme sipas tyre do të ndikojë në mësimin më të mirë të gjuhës amtare, por dhe të letërsisë. Duhet të ndahen të dyja si lëndë të veçanta, jo vetëm për të ruajtur atë vjeshmërinë kur nxënësi vjen në gjimnaz, por edhe për të theksuar pak më shumë përforcimi i përdorimit të gjuhës nga kjo moshë, nga klasa e parë deri në klasën 9, sepse shikojmë defekte kur ato vinë në gjimnaz. Pas kërkesave të vazhdueshme të gjuhëtarëve, 3 vjet më parë Ministria e Arsimit ndau si lëndë dhe tekst më vete gjuhën nga letërsia, por vetëm në shkollë të mesme. Pedagogët e gjuhës shqipe këmbgulin se kjo politik duhet të përfshijë arsimin e detyruar dhe atë të lartë. Vetëm një ditë më parë, studentët e gjuhës dhe letërsisë në Fakultetin Histori Filologji pranuan publikisht mangësitë e theksuara në gjuhën shqipe, njohuri që mësohen që në klasë të 5. Nuk i ke mësuar mirë në shkollë apo? Jo, është faji im që nuk i mbaj mend, jo se nuk i kam mësuar ta. Ngatron të pakryer me të kryerjen e thjeshtë? Për shembull, foljen mësoj, si e bën ti në të pakryrën? Në të pakryrësh mësova. Po në të kryerjen e thjeshtë? Mësoja. A zgjidhon një folje në të kryerjen e thjeshtë? Po ti on dua. Nëse më thoni fillimin nuk vazhdoj. Dua. Të kryerja e thjeshtë mos e kam shumë të vështirë. Burime jo zyrtare nga Ministria e Arsimit bëjnë të ditur se nuk ka nisma konkrete për ndarjen e gjuhës nga letërsia në arsimin e detyruar apo shtrirjen e saj edhe në universitete. Ndërkohë gjuhëtarët nuk ndalen në thirrjet ndaj qeverisë për t'i kushtuar shqipes politika të veçanta dhe financime për mbrojtjen e saj nga deformimet. Modeli norvegjez për Ballkanin Perëndimor po përmendet gjithnjë më shumë si alternativë ndaj integrimit. Media serbe Večernje Novosti thotë se Parisi dhe Berlini po përgatisin një ofertë të re që do t'ja paraqesin shteteve ballkanike në samitin e muajit maj në Zagreb. Koncepti i zgjerimit ka vdekur prej kohësh, është tashmë momenti i gjetjes së një alternative të re. Kështu shkruan Deutsche Welle në një analizë që ndalet tek ideja gjithnjë më e lakuar e një modeli norvegjez për Ballkanin Perëndimor. Media citon fillimisht Gerald Knaus, drejtori i Iniciativës Europiane për Stabilitet, i cili veton e Emmanuel Macron për Tiranën dhe Shkupin e quajti si fundin e torturës. Sipas tij, BE duhet të ofronte të gjitha shteteve të Ballkanit mundësinë e aderimit në një treg të përbashkët si Norvegjia apo Islanda. Gazeta serbe Večernje Novosti, duke ju referuar burimeve anonime, informoi se Parisi dhe Berlini janë duke përgatitur ofertën për në pranverë. Në maj, liderët e shteteve të rajonit do të mblidhen në samitin e BE-s në Zagreb dhe ka gjasë që modeli norvegjez të jetë mbi tryezë. BE bën sikur dëshiron të pranoj vendet ballkanike si anëtare dhe udhëheqjet e këtyre vendeve sikur zbatojnë reformat. I gjithë ky teatër dhe gjuha politike për perspektivën evropiane dhe vlerat evropiane kanë marrë tani një goditje të rëndë dhe është mirë kështu. Tani duhet të vijë oferta e re dhe ajo duhet të jetë e mirë. Sipas analistëve, modeli norvegjez nuk është një alternativë e keqe. Ky nuk është as pak një model humbës për Ballkanin. Është më mirë që në një afat të shkurtër të bëhen hapa të vegjël integrimi, sesa të shpresosh për antarësimin në BE 10 apo 20 vjet. Norvegjia bashkë me Islandën dhe Liechtensteinin janë anëtar të hapësirës ekonomike europiane, një mekanizëm i krijuar në 1992-shin, i cili lejon lirinë e lëvizjes dhe mallrave me vendet e BE-s. Taksat doganore janë të aplikueshme vetëm tek ushqimet dhe pijet.
Kryeministri i Kosovës në largim, Ramush Haradinaj tha se nuk është në dieni nëse gjykata speciale do të urdhërojë arrestime të tjera. Ai kërkoi sërish qeverisë ardhshme që të mbajë taksën ndaj Serbisë deri në njohjen reciproke. Kryeministri i Kosovës në largim Ramush Haradinaj pas mbledhjes së qeverisë foli për gjykatën speciale. I pyetur nëse ky organ drejtësie i ngritur në Hag do të urdhërojë arrestime në radhët e ish luftëtarëve të UÇK-s, ai dha një adresë për gazetarët se ku mund të gjejnë përgjigje. Për këto arrestime, këto nuk di ku gjë, po duhet me vetë ata që kanë votuar gjykatën, se ata ndoshta i dinë më mirë procedurat se unë jam jashtë informata, pra s'kam na informat, po ata që e kanë votuar, që thojnë është e nevojshme, shmirë me vetë ata që ka mendojnë. Haradinaj la edhe një porosi për qeverinë dhe kryeministrin e ardhshëm të vendit. Unë e pëlqej këtë ide në reciprocitetit, po kjo nuk duhet me pas implikim taksh, le të mbetet taksh, se është me Serbinë kjo është një dënim, dhe shara të vendoset reciprociteti për aspekte tjera, se ka dhe aspekte tjera që mund, po nuk e kuptoj pse duhet me hek taksën. Edhe këtu habitem me qëndrimin e kujda që e kthen madhrat serbe ose e pushton Kosovën ekonomikisht nga Serbia pa e marrë njohjen. Mëtej Haradinaj komentoi edhe takimin me zëvendës ndihmësin e sekretarit të shtetit, një herë është të dërguarin special për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer. Kryeministri në largim tha se komunikimi me Amerikën është i vazhdueshëm dhe se nuk ka ndryshim qëndrimesh mes palëve. Serbia ndërkohë vazhdon fushatën kundër Kosovës. Ministri i Jashtëm Ivica Dačić tha se deri në fund të këtij viti 4 ose 5 shtete do të tërheqin njohjen e tyre për pavarësinë e Kosovës. Përvimin e kësaj fushate, Dačić tha se është dakordsuar me presidentin Aleksandar Vučić. Sa herë takohet me presidentin, përkushtimi ynë mbetet i njëjtë lidhur me këtë çështje, është shprehur ministri i Jashtëm për mediat në Beograd. Dačić nënvizon se pa këtë dakordsi, fushata për tërheqjen e njohjeve të pavarësisë së Kosovës nuk do të ishte e mundur. Kjo sjellje e Serbisë ishte ndër arsyet kryesore për vendosjen e taksës 100% nga qeveria e Prishtinës vitin e kaluar. Ligjvënësit amerikan publikuan transkriptet e 2 dëshmitarëve kyç në hetimin për presidentin Trump mes dëshmive shpërthyese. Është edhe ajo e ish ambasadores në Ukrainë shkarkuar nga detyra pasi nuk ju bind planit të presidentit. Ndjekim materialin e CNN. Hetimi demokratëve për shkarkimin e presidentit Trump arriti nivele të reja të hënën me publikimin e dëshmive kyçe të dhëna pas dyreve të mbyllura. Komente eksplozive të bëra në betim nga ish ambasadorja amerikane në Ukrainë Marie Jovanović dhe Michael McKinley, ish ndihmësi i sekretarit amerikan të shtetit i dorëhequr në shenjë proteste. Jovanović e cilësoi si të pandershme politikën ndaj Ukrainës të drejtuar nga avokati personalit Trumpit, Rudy Giuliani, dhe sinjoloi një partijake. Ish ambasadorja dëshmoi se në fund të vitit të kaluar kishte mësuar nga zyrtarët ukrainas se Giuliani dhe një ish prokuror orkestronin një plan në Ukrainë dhe se do ta përfshinin edhe atë. Një zyrtar i lartë ukrainas e paralajmëroi të ruhej. Fushata njolosëse e orkestruar nga ky kanal i parregullt ishte e suksesshme në largimin e ambasadores amerikane dhe dëmtimin e reputacionit të saj. Pas sulmeve të përsëritura nga aleatët e Trump si djali i tij Don Jr. dhe Giuliani, Jovanović kërkoi mendimin e ambasadorit amerikan në BE Gordon Sondland. Përgjigjja e tij ishte: duhet të ndihmosh ose shko në shtëpi. Gruaja dëshmoi se ishte ndjerë kërcënuar dhe se departamenti i shtetit nuk ishte bërë asgjë për ta mbrojtur. McKinley nga ana e tij tha se ishte shqetësuar nga raportimet se qeverive të huaja, po u kërkoi të siguronin informacione negative për kundërshtarët politik dhe gjithashtu nga shfrytëzimi i ambasadorëve për te oqeanit për arritjen e objektiveve politik në atë dhe. Ai dëshmoi se kishte shkuar 3 herë tek Mike Pompeo për të sinjalizuar mbështetjen për Jovanović, por Pompeo nuk ju përgjigj. Kjo bie ndesh me deklaratën në ABC News. Nuk e dëgjova kur të thot diçka mbi shqetësimet e tij lidhur me vendimin e marrë. Në qendër të hetimeve është biseda telefonike mes Trump dhe presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, gjatë së cilës kreu i Shtëpisë së Bardhë kërkoi zhvillimin e hetimeve për rivalin politik Joe Biden në këmbim të ndihmës financiare. Shtetet e Bashkuara nisin zyrtarisht procesin e shkëputjes nga marrëveshja klimatike e Parisit. Njoftimi bëhet me zhgënjim, pritet me zhgënjim në përbot, ndërsa demokratët akuzojnë presidentin Trump se po shet të ardhmen e brezit të ri.
Shtetet e Bashkuara do të tërhiqen nga marrëveshja klimatike e Parisit, por do të nisin bisedimet për një ujdi të re, me kushte më të mira për vendin tonë. Njoftimi i presidentit amerikan Donald Trump në qershor të 2017 u prit me kritika dhe zhgënjim në një botë ku ndryshimet klimatike po bëhen një realitet gjithnjë më i prekshëm. Gati 2 vite e gjysmë më vonë, Shtetet e Bashkuara nisën zyrtarisht procesin e shkëputjes nga marrëveshja klimatike e Parisit, duke njoftuar Organizatën e Kombeve të Bashkuara mbi qëllimin për t'u tërhequr. Sekretari amerikan i Shtetit Mike Pompeo publikoi deklaratën të hënën. Ajo shënon hapin e parë në procesin 1 vjeçar të shkëputjes nga marrëveshja, që synon reduktimin e emetimeve të gazrave me efekt serë. Njoftimi u prit me zhgënjim në përbot, me Francën që e vuri theksin tek nevoja një partneriteti franko-kinez. Ne ndjejmë keqardhje të thellë dhe mendojmë se kjo e bën një partneritet franko-kinez për klimën edhe më të nevojshëm. 188 vende nënshkruan paktin në kryeqytetin francez në vitin 2015. Mbi bazë të tij, shtetet firmëtare duhet të ruajnë në rritjen e temperaturave nën 2 gradë Celsius, krahasuar me nivelet paraindustriale. Vendimi i Trumpit dha udhë përpjekjeve të nivelit të lartë të Bashkimit Evropian për të mbajtur ujdi në Shina. Megjithatë, qindra e qeveri lokale, biznese dhe organizata në Shtetet e Bashkuara u janë bashkuar lëvizjes "Ne jemi ende të interesuar", duke u zotuar të reduktojnë emetimet dhe të lëvizin drejt energjisë rinovueshme. Kryetarja e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi e cilësoi si katastrofik vendimin e Trump, po shet ardhmen e fëmijëve tanë, ishte deklarata e saj. Është vrasësi numër 1 i amerikanëve dhe tashmë një studim i ri tregon se vdekjet nga sëmundjet e zemrës po shtohen me ritme të frikshme. Pas më shumë se gjysmë shekulli në rënje, tashmë numri i personave që ndorën jetë nga sëmundjet e zemrës po rritet përsëri. Një studim i ri publikuar në revistën Kardiologjia, realizuar nga shoqata amerikane Mixis, zbulon se numri i vdekjeve tek pacientët që vuajnë nga zemra është rritur me 8.5% nga viti 2011 deri në fund të 2017-s. Për të njëjtën periudhë, numri i pacientëve që kanë ndëruar jetë për shkak të një ataku kardiak është rritur me 38%. Ataku në zemër është kthyer në një vdekje të zakonshme, kryesisht pas komplikimeve kronike që ndodhin kur zemra nuk pompon dot mjaftueshëm gjak. Sëmundjet e zemrës janë shtuar për shkak të obezitetit dhe diabetit, por pjesërisht edhe për shkak të plagjes së shpejtë të popullsisë, që është edhe shkaku më i përhapur. 80% e personave që kanë ndëruar jetë për shkak të problemeve me zemrën janë të moshave 65 deri në 80 vjeç, por pritshmëritë janë edhe më pesimiste. Sipas kërkuesve, deri në 2030 do të ketë rritje me 44% të personave me probleme të zemrës, nga të 60-tat e më shumë. Tashmë fokusi duhet jetë parandalimi dhe trajtimi për të ngadalësuar ritmin e rritjes së këtyre sëmundjeve. UEFA heziton të konfirmojnë zhvillimin e ndeshjes Shqipëri-Francë në stadiumin e ri Arena Kombëtare, edhe pse inaugurimi i impjantit më modern në vend pritet të bëhet më 17 nëntor në sfidën kundër kampionëve të botës që mbyll kualifikueset e Europianit 2020, drita jeshile ende nuk ka ardhur. Federata ka nisur shitjen e biletave në arenën kombëtare, dhe pse stadiumi pret ende certifikimin zyrtar nga Konfederata Europiane e Futbollit. Në pritje të miratimit zyrtar, i cili pritet të vi pas testit gjeneral të kësaj të diele, me ndeshjen e femrave Apollonia-Vllaznia është lënë në fuqi plani B. Në faqen zyrtare të UEFA-s, ndeshja Shqipëri-Francë figuron se do të luhet në Elbasan Arena, aty ku më parë kombëtarja do të pres Andorrën. Natyrisht që kjo është vetëm një mas paraprake në pritje të licencimit të stadiumit të ri. Champions rikthehet sot mbrëmje me duele vendimtare si ajo ndërmjet Borussias së Dortmundit dhe Interit. Gjermanët synojnë ta kmerren për humbjen në San Siro, por mbi të gjitha për të marrë 3 pikë që do t'i jepnin vendin e dytë. Objektivi është i njëjtë edhe për Zikaltrit e Antonio Contes, pasi kjo mund të cilësohet një finale për të kualifikuar në turin tjetër. Në këtë grup, Barcelona kryesuese po luan përballë çekëve të Slavjes së Pragës për të mbyllur diskutimin e kualifikimit, ashtu si edhe ndaj Zenitit dhe Leipzigut. Në grupin e, Liverpool luan me belgët e Genk, ndërsa Napoli kryesues do të kërkojë 3 pikët kundër Salzburg për të ruajtur vendin e parë. Tanja Porja na njeh në vim me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme, ditë e cila sjell kthjellime dhe vranësira në jug dhe në qendër, por do të vijojnë rreshtet e pakta në zonat veriore të territorit, ndërkohë
Vonë orë të pasdites, kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin, presim që mbrëmja dhe gjatë natës të sjellë rreshje mesatare dhe lokalisht intensive në pjesë më të madhe të Shqipërisë. Rreshjet do të vijojnë edhe gjatë ditës së enjte. Përsa i përket vlerave termike, nuk do të pësojnë ndryshime të ndjeshme temperaturat si në mëngjes dhe në mesditë, duke bërë që të ruan vlerat minimale dhe maksimale nga 4 gradë Celsius, vlera më e ulë gjatë mëngjesit, në 22 gradë Celsius, maksimum ky gjatë orëve të mesditës në ulëtërsiren perëndimore. Ndërkohë, edhe Europa nesër do të vijojë me vranësira në pjesën më të madhe të saj, po ashtu stuhi dhe rreshtet do të mbeten të lokalizuara kryesisht në rajonin e Mesdheut, Mesdheu qendror dhe Ballkani perëndimor, ku do të ketë edhe stuhi të fuqishme ere dhe rrebeshe shiu. Përsa i përket temperaturave, ato do të ulen lehtë në pjesën më të madhe të Europës, por një rënje më të ndjeshme do të ketë në vlera termike në gjysmën perëndimore dhe pjesën më të madhe të pellgut të Mesdheut. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj aftësire informative si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com, sikurse mund të informoheni edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ky ishte Ditari orës 19 këtu në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.